të procedojë si organizatori të bimeve për mosbindje civile që startoi me bllokimin e 4 preakseve kryesore në vend, përbashkët në shnder. Unë kam për nder që të procedohen penalisht bashkë me qytetarët që jemi ngritur në protest për një të drejtë legjitime për të mbrojtur 11 kuksianët e arrestuar padrejtisht dhe që mbahen padrejtisht në qelitë e burgut. Mbahen aty sepse janë ngritur kundër një faji të pranuar botërisht Edi Ramës, që ishte vendosja e traut dhe tarifës korruptive në rrugën e kombit. Ndërsa nuk rrseu gjuhën e akuzave ndaj kryeministrit dhe kryeprokurores, kreu i Partisë Demokratike bëri thirrje qytetarëve të vazhdojnë mosbindjet civile, pasi sipas tij vendi është në prag të vendosjes së autokracisë. Është një veprim qesharak i hetuesisë politike Rama Marku, cili ekspozon për fat të keq atë që kemi paralajmëruar prej kohësh, që tani Edi Rama ka futur në dorë edhe drejtsinë, edhe prokurorinë dhe drejtsinë. Kjo është faza e fundit të autokracisë ku grumbullon të gjitha pushtetet, ndaj bëj thirrje qytetarëve që me besim dhe pa pikë frike të vazhdojmë rrugën që kemi nisur, nuk na arrestojnë dot të gjithëve. Si për të përforcuar qëndrimin e vijuar më tej aksionin opozitar në prani të kryetarit të komunës së Mitrovicës dhe kryebashkiakut të Kuksit, bashkëthase PD-ja është vendosur në kërkesën e saj që të mos ekzistojë asnjë taks apo tarif shtesë për rrugën e kombit. Kam shprehur vendosmërinë time dhe të Partisë Demokratike për të bërë gjithçka që asnjë pengesë e re mos të vendoset midis Shqipërisë dhe Kosovës, por të hiqen pengesat ekzistuese, të lehtësohet sa më shumë komunikimi dhe të ulet kosto e shkëmbimeve tregtare dhe ekonomike midis Shqipërisë dhe Kosovës, dhe pjesë e pa diskutueshme kësaj është përkushtimi Partisë Demokratike që mos të ekzistojë asnjë taks, asnjë tarif shtesë për rrugën e kombit.